çfarë fleti? Le të jemi kështu tash, ta përmbledhim domethënë. Tregoj pak shefes, cila është aktoria më seksi në Turqi që do duhet bëjë një skenë eksitojnëse? Për shembull këto hidrauliku që thotë, pastë më shpresoj lavamani do vjeti. Cila është natyra e jemi? Më pëlqen për shembull edhe fundi pata shansin te ky gjithmonë pas meje. Po po po, gjithmonë pas te ti. Çe ke rëndësish me fare. Do ta shohësh më pas të intervistës. Dhe mbas emisionit. Hajde. Fol fol. A shkallë në bjerë që që kam bufjus? Kam akoma simpati për shetë, kam gjithmonë edhe parë se shkoja në Turqi, Tuba Bük është të. Urdra? Tuba Bük është të. Tuba Bük është të. Dhe që i futë në Google? Qua që publiku e njojnë. E njojnë. E njojnë, për të sara guen e njojnë. Tuba Bük është të. E ka për ty. Bravo. Tuba. Ta e njifke dhe. Ok, le e mos nga të mos seksualisht. Atër, gjoba më e madhe që kini marrë ndo një herë? 7.000 lek, shqiptare të reja. 70.000 lek? Pa. Gjovë nga policia? Pa, nga policia. Na ne dhe më thotë. Nga juve, e. Morë 300.000 lek ka marrë në kështu për pasenë. A mund të bëjmë pak më serios? E, për shumë. A mund të bëjmë... E ka morë në vlajot jetë dhije. A mund të bëjmë pak serios?